20 shkurti shënon protestën e parë të opozitës, ku se Liberisha nuk do t'jeti pranishëm fizikisht. Me gjitha të, lideri opozitës do t'përcjell një mesazh për qytetarët duke shfrytzuar teknologjinë. Mësohet se lideri historik i demokratëve Berisha, me qënë se ndodhet në arrest shtëpie, do të mbaj fjalimin nga dritarja banesës së tij e do të transmetohet në ekranin që do të vendoset para kryeministrisë. Mbetet për t'u përcaktuar vetëm nëse mesazhi do të jetë i regjistruar apo do të jetë live. Sali Berisha e ka thirrur këtë protest, i ka propozuar edhe kryesisë së partisë demokratike thirrje kësaj proteste dhe sigurisht që ai do ta drejtojë këtë protest. Për këtë nuk ka asnjë më dyshje askush. Por a do të jetë kjo protestë e opozitës një protest paqësore? Protesta është protest, ndaj në protest nuk jemi as ne as askush ata që mund të themi se si do të dirigjohet. Një gjë dim që qytetarët e këtij vendi kanë nevojë që të shfryjnë ndaj kësaj qeverie. Nuk ka u gabërtirje qytetarëve të bashkohen nesër opozitës në bulevardin dëshmor të Kompit për të reaguar kundër korrupsionit qeverisë, kundër situatës së vështirë ekonomike, kundër shndërimit të parlamentit në notërt e ekzekutivit. Shqiptarët nesër do të jenë në protest për të protestuar për një Shqipëri ndryshe dhe jo për narkoregjimin. Detajet e organizimit protestës ende pritet përcaktohen, por kjo është protesta e parë ku shumica e Partisë Demokratike dhe opozitës është e bashkuar. E për organizimin e saj kanë punuar Flamur Noka e Gazmen Bardi, Ilermeta e Fatmir Mediu, Vangel Dule e Agron Duka. Në protest nuk të dalë Lulzim Basha dhe demokratët që e mbështesin, të cilët kanë deklaruar se nuk do t'i bashkohen Sali Berishës në këtë tubim.